Me skëngve, valleve, melodive me instrumenta muzikor, artistët e Kosovës solën edhe melodin me gjethe. Ajo erdhi në interpretimin Abedin Haxhiajt, një herazi, valltar, këngëtar dhe koreograf. Artisti duket se lodron këtë instrument natyror i cili është përdorur në kohët e vjetra për të shoqëruar këngët baritore. Madje është fitues i Mini Guinnessit organizuar në Kosovë në vitin 2002, kur ai ishte vetëm 26 vjeç. Tradita e flec është trashëgi nga babëllar tonë të vjetë të cilat kanë rujt baktit, ose delit i thajem në të kohë, atër kanë bo valë muzikore me këtë gjithë. Kur ka egzistu e siftelia, asë një instrument dhe mund se fleta nuk ka perë dhe nuk ka tele, vetëm me anë të frimurës të buzët dhe kanë gjithë venë për më bo muzikë. One e kom trashëgim për babgjyshit, për dajve të nazët, dhe dhe ata një pjesë kanë jetu në bjeshk me dhenë me bakti, edhe unë më kona që e kom shtyjë si një djali ri, që të shtyjë gitarë e tonë, të ruj me traditë, me dhënti, se është instrument të unë tipik shqiptarë. Nuk është e bleme, po është tipik shqiptarë. Të ruj me gjithë dhënti, e të shikoj të shetë djali tim, që le të rundë se është traditë e jondja, kështë ishte traditë edhe lahuta, po për fast kështë shkoj, pse mos të ruj me dhënti që është instrument i juni. Abedini na tregon edhe sekretet e përdorimit të gjethes, të cilën mbrëmjen e djeshme e këputi nga një arë aty në kala. Ai tregon se ajo duhet të jetë e padëmtuar dhe e freskët, pasi ndikon në cilësinë e melodisë. Është një gjethe arë. Pra duhet gjethe arë? Bën edhe ahot, që është venet malurë në mbjeshtë në gjinit. Bën edhe kjo arës, edhe me çdo lloj flete nxërtimi ose të melodi i baritore. Një numër që mund të interpretosh ti një pjesë, sa minuta mund të zgjat, sa ke mundësi? Po kjo ka vlerën e vetë, se që të kalon mi 3-4 minuta, kjo është ndëdin i hup efekti, se dënd të egzekutohet një notë shumë lartë, si që thujmë në notë muzikore, notë në një ose në të, që është notë e me lartë, një dhe protashtu kjo 3-4 minuta shumë për ta, ta me frëngës. Dhe mos kërë është koha që kanë më prezentua ansamblit shumë, vendosi një gotë me ujë si kënë si keja, që të lumë pak të rundat freskinë, tjetë sa me freskët. Sa me freskët, aq më mirë del, pjesa dhe? Po, se dhe buzët pak është hupën, thot hupët e lakshtia. Më të vërtit është ndër instrumentet më të vështira, së përshak që duhet të jetë freskët lakshtia. Aty që limi kësaj kërët është. Sekreti aty është? Po. Ndërsa shprehet se repertori i tij me melodinë gjethe është i pasur, ai zgjedh të interpretojë për ne atë kushtuar Adem Jashari.